Rikthehemi në pjesën e fundit të emisionit, se pat temperatura është e lartë jashtë studios, po dhe në studio nuk është me ulët, por ka dhe relax. Ka dhe një relax që cila vjen në një sipërmarrje ndërtimtarie që siguron mundësinë dhe një ëndër të realizueshme që me një shifër modeste të fillosh të hedhësh një hap në jetë, pra të gjesh një shtëpi, tu i filluar nga 37.000 euro. Apo janë dhe në? Po, zhëri në kompleksin Magalem, 21, në lagjën Alidemi, një oaz i mrekullueshëm ku ti mund vendosësh aty jo vetëm të banosh, por edhe të jetosh shumë mirë, duke ofruar të gjitha facilitetet e duhura, çdo gjë nuk mungon aty. I ke të gjitha, mbi të gjitha ajrin, trafikun, por edhe cilësin, se jo dhe çmimin që sot flasim për një apartament. Ai numri që është aty, një sekondë, ai numri që është aty. 068 40 49 444, rezervoni apartamentin tuaj për të krijuar dhe për të ndërtuar një jetën tuaj. Zhej, mund të lexoj, është më merdhi një mesazh tani që ashtu an tuajna. Para një 7-8 vjetësh kam bërë një film në Alicante në Spanjë. Edhe unë jam me shumë çuna shqiptar që rinë aty dhe thot, "Laert thot, të lutem, Mario, mund të heqim të kështu e kam shënuar, po? Mario Alicante." Mario thot, "Laert, të lutem, pyete anduenën edhe një herë. Vërtet është me 37.000 euro shtëpia atje se po vim të gjithë." Në fakt Mario nga po, s'e mbaj mend emrin, Mario Alicante kam shënuar kur bëra filmin në Spanjë. Se ka ca që zbuluan Spanjën para ca tjerve. Po thot Mario më pyet, vërtet është 37.000 euro se po vim gjitha, po marim mja 10 apartamente aty. Jo, kështu më thot Mario Alicante. Nga 37 fillon. Nga 37 fillon, okej. Okay. Mario, po na dëgjon kush Mario, kamera, dëgjoja nduenën, unë aty e kam parë vetë, kam pirë kafe, zucker, po jam ikë. Titulli i këtyre minutave të fundit është lidhet me një fakt i cili u bë ditur para disa ditësh në një studio televizive, divorci Meta Kryemalli. Çështja është, ky është një konflikt real apo një marrëveshje? Laci. Si e shikon? Po në fakt nuk është se prita don që zoti Meta ta zyrtarizonte divorcin, sepse në fakt disa ditë më parë tek në SPAK ai e themin që nën rriesta e deklaroi tashmë ndarjen me zonjën Kryemalli. Në optikën time e shoh si nëse një... divorci Laci është një hap madhor ose mund të bësh një konflikt fort edhe me gruan dhe me një mik, por divorci është ke të gjithë kohën e duhur për të qenë i ftohtë, për të qenë i arsyeshëm për ta bërë divorc. Patjetër. Pra, është më e thellë se një, ëh? Okej. Dhe e shoh si një skenar, nuk është si skenar. Është si skenar. Ja ta them. Nuk është i pari, domthonjë që është bërë në një formë të tillë. Ka qenë edhe një çift i njohur biznesmenësh, personazhe të jetës sonë, të cilët shumë vite më parë e kanë bërë këtë lloj skene të divorcit dhe pastaj edhe vazhdon akoma të jenë bashk. Në rastin konkret kam përshtypjen domthonjë që ajo që është pasuria, hetimi pasuror, që është një pasuri domthonjë që e cila vlerësohet në shuma të mëdha dhe si duket ndoshta në mendimin tim gjithmonë ndoshta mund të tregojë edhe pak naiv në këtë gjë, ndoshta po kërkohet të shpëtohet një pjesë e familjes duke bërë dhe këtë pjesën e skip të pjesën e divorcit. Siç e shikoj unë, të paktën deri tani pa hyrë në këto rrethana të dosjes se çfarë ka brenda për njërin apo për tjetrin, se si pasuria pastaj është ndar midis njëri dhe tjetrit dhe ku është ku është njëri dhe ku pra ti mendon që nuk është një ndarje edhe shpirtërore dhe që unë besoj doon që të besoj që mafia ka hyrë kaq thellë dhe ta quajmë kështu deri në ta lëmë gjykatën, lëmë gjykatën të flasë tani. Ti mafia, patjetër, po më lër ta. Ti mos kesh dakordsi politike, po mafia. Po deklaratën e Metës kjo, që mafia që mafia që ka hyrë mafia në shtratin bashkëshortor të një çifti i cili në fakt ka bërë një histori të politikës shqiptare. Po mafia referohet SPAK-ut në fakt tani. Po dakord. Zoti Meta i referohet SPAK-ut për mafia. Unë nuk jam ata që pra don SPAK-u ka hyrë dhe SPAK-u që ka hyrë kaq, po pra ka hyrë thellë dhe mos do të rasti i parë dhe unikal. SPAK që një çift tragjikomike do po. Po pra që një çift për çara për çeshur. Po një çift politikanësh të ndahet sepse mafia drejtësi
apo drejtësia mafje, nuk ka hyrë në shtratin bashkëshortor. Ok, ne porim në ato gjuhën poetike, të lutem, Enida, si e rëshëton, është një konflikt real, apo një marveshe, apo të dyja bashkë? Tani, që ka dhe një konflikt, pa dyshim që ka, nërm kanë, pamërsi se mund t'jen aktor shumë të mirë, janë aktor shumë të mirë, kanë eksperiencën prej 30 vitesh tashmë në arenën politike, shumë makiaveliste do të thosha të dyve, përsa i përket aliancave që kanë patur, por që në këto momente dhe pse tani, kur kriza e tyre nuk është sot, sepse Zoti Meta tha një element rëndësishëm të deklarata e tij, tek tha, kryesisht konflikti ka nisur kur u dogjën mandatet, 19 mandatet e partisë. Tani, mandatet nuk u dogjën sot, por janë djegur rreth, u bën 6 vjet tashmë, 5-6 vjet tashmë, nuk janë pak. Dhe pse vjen mbas 6 vitesh, kur në të njëjtën kohë, paralelisht ne kemi SPAK-un që ka hapur një procedim për sa i përket hetimit pasurisë, që është shumë i rëndësishëm, dhe mbi të gjitha, mënyra se si po lëvizet e shpejt edhe me këto deklaratat publike, lë për të kuptuar dhe jam dakord edhe unë me Lacin për sa i përket fshehjes, sepse edhe kur doli nga dyert e SPAK-ut, Meta tha, unë nuk mbaj përgjegjësi për shpenzimet apo pasurinë që Monika ka shfrytzuar gjatë kohës që kemi qenë bashkë. Dhe kjo është rëndësishme. Mund të bëj një pyetje? Atë, çfarë fiton Meta? Çfarë fiton Kryemalli ose çfarë fiton njëri që fiton vetë tjetër? Se këtu një sekond, këtu ka një gjë që duke thënë Ilir Meta që çfarë janë gjëra të cilat lidhen me financat i ka bërë vetëm Monika, do thotë ai lan duart se nuk ka marrë me lekët. Pra, atëri do thotë që ndarja në thel nuk është aq lojë. Pikërisht po, thot, ka është, elemente mbrenda. Është një ndarje me të ngjecme. Apo është edhe kjo mund të jetë një kompromis, sepse ndarja me tjetrën ka dhënë një kompromis. Po, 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 ja bëra një dëse, po, pastaj. Jo, është kokë dakord. Jo, po. Jo, është edhe me të ngjecme, sepse mund të jetë edhe një lojë për të mbajtur, sepse është shumë e thjeshtë. Monika mund të marrë përgjegjësinë e gjithçka për sa i përket hetimit pasuror, sepse kështu po duket. Dhe pastaj hetimi pasuror çon edhe në gjëra të tjera, në zbulime, discovery që është pjesa e procedurës të provave dhe të fshehtave të pasurisë. Dhe e merr për sigjetësi Monika. Ma mund ta marr për si por faktet. Nuk del. S'ka lënë gjurmë Ilir Meta. Ilir Meta më varet si kanë bërë, nuk e dim shumë gjëra. Ilir Meta deri pastër dhe vazhdon aktivitetin politik dhe jetën politike për të ruajtur një pasuri aq të madhe, apo dhe për të vënë një tjetër në rast se do të merret kjo, duhet dikush të jetë në politik. Ja, tani ti e bëret mirë qen që ka një pasuri të madhe. S'kemi fakte, ne apo si, jo, edhe ajo që është, edhe ajo ekspertë e ligjit. Një sekond, se edhe ajo që është, edhe ajo që është e vërtetuar dhe certifikuar vjen nga disa situata që nuk janë nga më le të themi që SPAK-u po punon pikërisht për të kuptuar origjinën e disa pronave që janë në emër të Kryemallit dhe Metës. Pra po shkoj edhe ke origjina e tyre si dhe pse dhe sa janë dhënë emër të tyre. Pra që do të thotë që për te çfarë do të jetë pjesa. Pra ti nuk beson që kemi të bëjmë me një persekutim politik si shme dhe ato. Absolutisht, kemi të bëjmë me një njerëz që në politikën shqiptare në 30 vjet ka lozur shumë fort dhe mund ta themi shumë shqip se nuk ka shqiptar që nuk e di që sa i politike është dhe pasuruar. Sa pasuruar do të jetë hetimi pasuror që do ta tregoj. Okej, Anduan. Nuk besoj që është kaq e vështirë të kuptojmë që mbas gjithë këtij divorci është një sakrificë që bën çifti për të shpëtuar familjarët. Dhe kur flas familjarët, po flas që janë dy familje, dy fise le të themi, qoftë nga Zoti Meta, qoftë nga zonja Kryemalli. Dhe unë nuk mendoj që ata janë e kanë menduar para nesh faktin që nuk mund të jenë të dy në burg. Nuk mund të lënë çka kanë dhe çka kanë vendosur në këto vite jashtë në mëshirë të fatit dhe pa një emër. Kështu që deri vonë kemi parë statuset të tyre që deklarojnë dhe dëshmojnë dashurinë që kanë mes njëri tjetrit. Madje Zoti Meta ka qenë një nga politikanët që shprehu nxori dhe shprehen me dashuri dhe me qetësi. Por deklaratat e tij në lidhje me divorcin. Se tha për Monikën atë, tha për raportin me Ramën. I ka gjitha brenda. Unë nuk mendoj që një politikan flet vetëm në një kontekst. Flet në shumë kontekste. Kjo është një vërtet në një kontekst, po hajt, nuk do ta bëj polemik. Okay. Ai ka thënë kur shumë ja që vjen një ditë, kur shumë mbështetës LSI-s. Asa ku e kaluan nga koalicioni me Sali Berisha në koalicion me Edi Ramën. Ai dha një mesazh. Ai ta thonin që po kështu si do bëhemi në Merama, i thoshte me qetësi dhe dashuri. Po, po ja. Ishte politike, po jo me Monikën. Me Monikën ishte dashuri atëre. Vazhdo. Pikërisht. Okej, okay, okej. Okay. Situata juridike, kushtet ku ndodhet sot çifti
i divorcuar. Sigurisht që është një manovër shumë e mirë. Unë mendoj që e kam thënë dhe më përpara. Kush e nje çiftin në fjalë e di shumë mirë që kjo është një lojë shumë e arsyeshme mbase për ta. Gjithsesi unë jam me Monikën. Unë njoh edhe nuk besoj që është shumë lojë. Ai sa njoh, nuk njoh pak. Pra, fundi i lojë dhe fillimi i lojë. Mua më duket që po mund të jetë fix, mund të jetë fillimi i lojë tjetër. Jo, pra, shumë të vërtet brenda. Nuk e di, mund të jetë lojë, ka shumë të vërtet brenda, e di pse. Sepse në qofë se shof një met i cili është shumë intransigent, pra shumë i egrë, shumë i vendosur ndaj Monikës, dhe shof Monikën e cila mbrohet, po mbrohet me dashuri. Ka një regjistër tjetër dhe në fakt Monika gjithmonë kështu ka qenë raport me një metën. Ka qenë, ka një gjë se... E ka gjithmonë, e ka adhuruar si politikan, e ka adhuruar si mashkull dhe si babain e fëmijëve të vet. Pra, ka patur më shumë se një dashuri brenda një dashurie. Dhe prandaj unë studioj Monikën për të kuptuar ka loja apo s'ka loja dhe trishtimi i Monikës është shumë i thellë për të qenë lojë. Mirë, atë ky është mendimi mbas e din fatin, si regjizor. Mbas e din fatin e tyre. Do të regjizojnë lart në këtë rast përveç polemisën lart. Ti si regjizor, si e shef të skenë? Se është shumë shekspiriane. Trishtimi i madh është. Trishtimi i madh është një divorc pas çerek shekulli bashkëjetese është trishtim shumë i madh. Për mungesë karaktere. Fëmijët do detyrohen tani të shohin veç e veç traumë që do përcillet tek ata një aulëvizje politike detyrimisht do të kalojnë i starët nga njëri te tjetri, është trishtim. Ne jemi shumë pak për të pat divorce, ne na duhet bashkim. Na duhet bashkim, mirëkuptim dhe të ecim për një qëllim të përbashkët për Shqipërinë. Meta po, thotë që ky divorc më bën më të fortë. Urdhro. Meta thotë që ky divorc më bën më të fortë, sepse shiko, ka lënë të rëputoj që Monika un kam pritur, un kam pritur. Ka rënë në dohen nuk i bën dot ball presionit të spagu. Shiko, un kam pritur që të thuhet në një moment nga investigativi këtu, nëse ju kujtohet, ka pasur një periudhë ku ish kryeministri, ish presidenti dhe kryetari i kuvendit Ilir Meta ka pas disa deklarata në media ku mund ta kenë akuzuar që ishte edhe jo në gjendje të mirë, absolutisht i qetë. Dhe disa herë ka bërë fjalë për kërcënim. Që ndjej kërcënuar. Madje disa herë ka bërë fjalë për njerëz që janë të huaj, do më ka thënë që nuk kërcënoni do të, si që ka thënë, unë jam Ilir Meta. Dhe qënëse fenomenet, do më thënë, ne sot shojmë pasojëm, por shkaqet mirë është i kërkojmë diku dhe 5-6 vjetë më parë kur çifti të dy bëni deklarata në media që të dy duke thënë zonja Kryemadhi kështë e përmendur disa herë që vajzat e të rinjë shqiptar përfundojnë shtëpive të barit. Zoti Meta kështë e thënë bënde fjalë për kërcënime ndaj figurës e ti. Nga njerës të ardhur enkas në Shqipëri, për këtë gjë. Madje juftoj ju të investigativit t'i zhyteni kësaj gjëje, t'i futeni të përvishni mëngët, sepse do i gjeni deklaratat dhe i keni para 4-5 vjetash në media deklaratat. Nuk është trishtimi madhë këtë divorcë. E kapët pasur pasoja shumë të mëdha në politikën shqiptare. E ke ironia, po... Apo është... Zdi të bëjë ironi. Nga që po ndjek shumë, apo jenë... Kur bëhet fjalë për Shqipërinë, zdi të bëjë ironi. Ironi e ka pak, se ke pak ironi. O pra, se... Jo, dhe për pritë se kushtë pjesa... Së shkish, së ka... Shqifrimin e dini ju. Anduena po qesh, po... Po jo, përsa dhe kur të drejtojnë edhe si investigativi, duke si ku drejtojnë në kështë një spitali, për ndaj, kështë që... Shiko se kishte një deklaratë në deklaratën e mes. Ju jeni doktorët e... Jo, inshallah jo po. Mund të them një gjë vetëm nga ana teknike, ose më saktësisht mund të përdoret si element prove dhe do të jetë shumë e vështirë
Por të përdorë dhe një gjykat do të jetë presion, është divorci, sepse një moment në vendimin e zgjidhjes divorcit, dhe unë jam e bindur që ato do e kanë bërë bashkë me pjesëtimin e pasurisë, ato do të legjitimojnë me anë të një vendimi gjykate pasurinë që ato kanë reale. Dhe kjo, një herë që do të mbyllet, pra do të kalojë vendimi formës prerë, do ta përdorin kë spaku. Dhe aty do të jetë një luftë pastaj. Po, e vështirë për sa i përket dy vendimeve, njëri që legjitimon këtë pasuri dhe atë që do të dali. Unë po pranoj ftesën që bëri Laerti për investigativët. Sa pyetja është kjo, për juve gazetari, ju të dy gazetari investigativ. Nga unë dëgjova më shumë vëmendje intervistën e Zorit Meta. Dhe ai datë nuk kuptoi që me gjithë pjesën ekonomike të partisë, pra të vijë sërisë për integrim, të familjes, të shkollimit, të fëmijëve, të gjithçka, ishte marrë vetëm mënyrë kërë madhe. Sepse ajo, zotronë në një pronë familjare, të zhvilluar, një pronë ka mamaja, të zhvilluar dhe me ato lekë e shkullandrisur jeta. Tani, ka shansë që Ilir Meta të jake të lënë gjithë algoritmin ekonomik Monikës, apo... Ja ku filloj loja ere, kur ti mbaron një lojë dhe je dhe ke humbur, ti do tani të riluash me mendimin për fituar tani. Unë shpjegoj, do të shpjegoj çka më mirë mua, ti ta shpjegoj të shqiptarëve. Ti e bën, ti e bën një rezime, pra, që është ajo ndarja, pra, këto parat, parat i ka shpenzuar Monika. Monika i ka pasur financat apo portofolin e partisë edhe të po shtrale apo shtrale po themon. Edhe të shtëpisë. Ler Lorenz, se spaku nuk i frenëson nga fjallat dhe nga deklaratat. Nga të diun zorët e barku të këtyre se si janë, se si kanë darë... Lerdi, pa datë të ti investigativo, në për investigim. Tani më falë, aty janë... Investigativo e spaku si detektiv. Aty hynë spaku dhe e ka të vështirë. Mirë. Në të gjejë të gjithë të fletit të të bërtej. Jo me alë, po... Pytja ishte për thirrjen që bërë Lerdi, në fakt. Jo, pytja është kjo që, do më thëna, mund të këtë lënë gjithë aparatin ekonomik, vetëm Monikës dhe mos këtë pergu pra me dorë aji, ose mos këtë firmosur. Ja, unë nuk besoj që në një qift ka njëri shëmban. Nuk është ekonomike qështja, unë sërish po ju themë, bëj fare ironi. Shko, Deli ku ka drejtë, sa i ku ka qenë në president, nuk isha drejtë në firmës të partijës. Nuk është ekonomike qështja fare. Po mbre se ka qenë në 90-4 partija. Po njëmës edhe si qift, në fakt, kjo është qift politik edhe qift i lidur në kuptimin edhe të një loj biznesi. Mimi, pa nuk është Lady Macbeth dhe Macbethi. Më thënë, mos... Jo, më mirë. Pytja jote ishte shumë interesante. Jo, së kisha pytje, sirje bëra. Sugjerimi. Në fakt, unë jam shumë kurioze për të parë dhe sigurisht do të interesohem nëse në drejtorin ose në komisariatet tona ka patur apo jo kallëzime të Zotit Meta në lidhje me këto kërcënime. Nëse do ketë, unë do t'jap dorën, do them që po, Laert, ka, është bërë në filan ditë, është bërë në filan orë, është marë, nuk është marë, ka pas përsiatje, s'ka pas përsiatje, është mbyllur hetimi, nuk është hapur hetimi. Më përqen që përdor fjallën përsiatje. Me që të përqen Shqipja. Të përgëzoj. Dhe çështja është që unë nuk di të flasë në lidhje me pjesën monetare, Zhej, po përsa ko kemi një hetim konkret, që ka devijuar dhe ka ardhur si devijacion i hetimit të nisur ndaj Zotit Meta për të dy krye familjarët. Pra, ne kemi një hetim që nuk përfshin vetëm Zotin Meta dhe Zonjën Krye Madhe. Pra, ndaj e thash që në fillim, që kjo është një divorc për çpëtuar gjithë familjet e tjera. Janë familje, janë 3-4 familje të tjera që janë njërës të Zonjën Krye Madhe, janë dhe familjarët të Zotit Meta, që do të futen dhe janë futur tashmë në një proceset i marë. Dhe jo vetë majhë, se kemi dhe personajë publik që janë futur në proceset i marë. Pra, gjëja është edhe më e madhe. Nëse kjo gjë, së nuk mendoj që Zoti Meta është treguar pa mend edhe në këtë proces divorci, ku e ka legjitimuar tashmë, edhe faktin që Monika merret me familjen, dhe unë nuk kam asgjë, është i pari politikan që bë në konferencë shtypi dhe tregon që unë ja është suet e divorci tim, nuk e ka bërë askush. Si se ta banë konferenë shqipi që intervjist, pa mirë. Mirë. Do me thënë, publikisht, askush nga politika shqiptare, ne kemi dim shumë qifte të cilët kanë patur probleme hetime dhe probleme me prona dhe me pasurit, po e kanë bërë në gjukat dhe kanë ngelur dere aty. Askush nuk e ka deklaruar këtë gjë. Se dimensionin do shta nuk është ka që rëndësishë në Zotit Meta. Nga në një gjore. Ka pas rogën dhe që ka qenë pjesa tjetër është Monikës dhe është përfshirë dhe pjesës e familjes. Kam një pytje nga në një gjore për Zonjën Bozhego, për nuk duha që investigativët të ndërhyni.
Jo, nuk dua unë, bërë që doni, ku mëse mund. Nga nga ligjore, qare e letëson Zotin Meta dhe qëfar e rëndon Zotin Krema? Dhe një shpyta fundit, në s'kam të. Në që kuptim? Po, do më thonë, këtë divorci, se ura d'akord, të gjithë ratë d'akord, në format ndryshme, me argumenta ndryshme, që këtë divorci është i dobishëm. Për ta? Për të dy, ose për njerin, me pak ta. Pra, unë jam mendimin që ndoshta si do mishë vetëm për një dërmendë. Pikërisht. Jo për boni. Dhe ana ligjore? Por po them, kjo ndarje, çfarë konkret çfarë si mund ta favorizojë Ilirmetin? Pse? Po, Ilirmetin e favorizon se në momentin që e para duhet parë se si është bërë ky divorc, është me marrëveshje pa marrëveshje, sepse ne ai tha divorc, por nuk tha për mos si. Përputhje karakteri është jo, me marrëveshje. Jo, motivi, motivi është tjetër gjë. Okay. Mënyra, procedura se si. Pra ka një dakordsi dhe nga zonja Kryeman ja, për ta mbyllur divorcin pikërisht, apo do të jetë një proces gjyqësor në thonjza konfliktual. Sepse edhe kjo ka pjesën e vet. Po Ilir Meta në një lloj mënyre edhe xhvesh, në aspektin edhe të figurës së tij, e xhvesh nga çdo lloj përgjegjësie që ai ka karshi këtij menaxhimi, këtyre deklaratave, i shkon deri në fund të faktit që familja, të gjithë financat janë menaxhuar nga Monika. Dhe teknikisht, nëpërmes divorcit, ai e legjitimon këtë, dhe askush nuk mund thotë që, oh, janë si një familje normale që kanë probleme. Zonja Kryemadhe rëndohet. Nga ana tjetër, sepse nëse ajo tashti dhe këtu duhet parë çfarë lloj divorci do të bëhet. Qofse ajo do të ketë një divorc me luftë, pra që do të mohoj dhe do të kundërshtoj Zotin Meta aty, jo vetëm që si jemi më në loj, por aty do të jetë secili do ja ngjeci topin njëri tjetrit. Okej, okay, pyetje. Pra mënyra se si do të zhvillohet. Kjo përfshin vetëm të ardhurat e deklaruara që ka çifti në buxhetin e vet ekonomik. Në gjykatë, në gjykatë, në dokumentacionin. Po për veprimtarinë politike si kryeministër, si ministër, pra do të thënë... Në pjesën teknike, në pjesën teknike gjyqësore pra gjykata merret vetëm ato që janë faktet. Më sill të ardhurat, deklaratat, sa e ke rrogën kalamajt, pjesëtimi pra, si do bini dakord ose kur s'ka dakord. Kjo vjen nga SPAK-u ka filluar dhe këtu është pyetje për gjithë për ta mbyllur operacionin e vet nga hetimi pasuror. Po nuk ka punë, gjykata civile nuk ka hapur çështje për Ilirmetin. Gjykata civile nuk ka ecën më vete, gjykata penale. Gjykata civile ecën më vete, gjykata penale ecën më vete. Gjykata civile merret ekskluzivisht me ato që janë faktet dhe provat që çojnë palët, nuk hyn në themel të tyre. Mbaron këtu. Se si do të përdoret kjo pastaj me hetimin, po pra kjo është pjesa e dytë. Por ne këtë nuk mund ta themi sot sepse duhet parë, shumë i parakoshëm se duhet parë në proces gjyqësor si do të sillen palët. Okay. Dhe ne këtë nuk e di mende. Kush ka protestuar diçka jemi në momentin e fundit? Në momentin që Zoti Meta deklaroi divorcin, tha që është një divorc i papajtueshëm. Pra ai e ka deklaruar tashmë vendimin e tij. Unë nuk e di kush do të jetë reagimi i zonjës Kryemadhe, por Ligji shqiptar ka që po nuk i dha divorcin gruan nuk ndash dot. Ë? Jo, ndash, ndash. Ndash. Pajtimi po vazhdon me konflikt. Pra zgjidhje martese pa marrëveshje. Po janë disa tentativa, po. Ai është i vendosur për të mbrojtur familjen. Madje madje ajo që mua më bëri përshtypje ishte edhe motivi që Zoti Meta i shtoi, jo vetëm ajo mafia që tha tani Laci, po edhe për çështjet e armërisë së Shqipërisë, dhe kjo më vjen mirë se bashkohem me Laertin që e ka bërë për Shqipërinë tek këtë divorc. Por unë dua të them që ndaj zonjës Kryemadhe dhe Zotit Meta nuk ka vetëm një hetim pasuror. Ka një hetim penal, një fakt penal. Më pas, gjatë hetimeve ka rezultuar që disa transferta parash janë bërë nga zonja Kryemadhe, jashtë vëndit. Okay. Aty pastaj është hapur një tjetër procedim, ose le të themi një tjetër hetim, që ka lidhje vetëm me pjesën pasurore të familjes. Okay. Unë kam thënë këtu, po se duke të harrohen gjërat, që ka shumë emra anonim të cilët kanë çuar informacione mbi pasuritë e çiftit të divorcuar tashmë, të cilët i kam shehur jashtë Republikës së Shqipërisë. Kështu që nëse SPAK-u e mbarova do të është vënë në gjumim të hetimit pasuror të çiftit Kryemadhe, kjo nuk do të thotë që ka lënë pas faktin penal. Po, lart për ta mbyllur. Azia historia ka treguar që nga presidenti Woodrow Wilson e deri më sot që aleati më i madh i këtij kombi të lasht në Ballkan që quhen shqiptar është janë Shtetet e Bashkuara, Departamenti i Shtetit, SPAK-u dhe BGH-ja dim shumë mirë që mbikëqyren plotësisht nga ata dhe besoj që do bëhet më e mira për Shqipërinë. Kaq. Okej. Okay. Gratë.
lojë shumë interesante për të ndjekur. Okay. Mirë, ka që që për sot emisioni ynë, është jemi të internarë. Faleminderit.